Është gabim. Pse mendon kështu? Se fëmija nuk më mësojnë gjuhën shqipe kurrë. Ajo varet pak edhe nga prindi. Alo, përshëndetje nga Podujeva. Përshëndetje, Podujeva. Po. Si je, kush po na thot përshëndetje? Një zonjë. Një zonjë nga Podujeva, një dëgjuese nga Podujeva. Se më duket këto kohë të fundit s'kemi pas nga Podujeva, ose s'kemi jo. pas fare. Më duket se fare. Si je e dashur, mirë? S'tash e pas emisionin tuaj. Qysh po doket? Qysh po doket? Qysh po doket emisioni? Mirë shumë. Jeni shumë të mira, shumë mirë po dokni. Faleminderit shumë. Shumë mirë po udhëheqni. Shumë faleminderit. E vlerësojmë. A mujte me e pa temën? Po, e pash, e pash temën. Hajde, çka mendon ti për mendimin tënd? Qysh e sheh? Unë, unë i kam, unë i kam dy djal jashtë. Mm -hmm. Nuk pranoj të martohen me të huaj kurrë. E çka nëse ata e bëjnë vetë se e bëjnë zgjedhjen? Po ata nëse e bëjnë zgjedhjen se ata kanë edhe përpara përvojë. Mm -hmm. E kanë mixhën e vet, është e martume me gjerman. Mm -hmm. Po, për, për shkaqe të fëmijëve, mm -hmm. është gabim. Pse mendon kështu? Se fëmija nuk më mësojnë gjuhën shqipe kurrë. Ajo varet pak edhe nga prindi. Po, më varet nga prindi, po jashtë punojnë të gjithë. Po ti personalisht nuk kishe pranu që fëmija jot ja, me marrë një... Ma dha prapa atë përgjigje, nëse fëmija jot veç se e kish zgjedh me marrë një t'huj, çka kishe vepru ti? Si nënë? Atëherë është vendimi i tina, po unë i kisha thonë jo.